Dhe e thik mas sporti për këtë momente, për këtë sukses, për çdo sand që kom ndjej gjatë karrierës time, edhe që unë jam këtë që jam, falëndërimi i takon Zotit për çdo sand që më ka dhonë, për çdo mirësi. Është kon ndeshja kryesore e jetës tem, ku kam pas mundi sakrifica shumë të mëdhaja në Gjermani për këtë titull, edhe kam pas një frikë në vetë vetën, vetëm për një arsye që thosha, nëse kësaj radhe nuk do të ndodhë, do të jem të njëjtën me një mungesë, do të jetë një pjesë në zemrën time që do kam mungu gjithmonë, se e di që kam shumë me kohën aty, po ndoshta edhe fati pak kam mungu, po kam pas gjithmonë disiplinë shumë të madhe, e kam desh këtë sport shumë, kam mundu në tana varianta që me arrit këtë qëllim, edhe atë natë, kur më gjithë së kam prit me Rozilia me fillu, dhe më thonë, kjo ndeshje, kështu që jem konë pej fillimit i egrë, po edhe i koncentrum, po edhe me shumë plane, dhe më thonë, jo me planet mira. Kur ka ndodhë kjo rast, kur e kom po që, së dëmas në ndesh në rëmë, kur e kam qëllun me të parën herë, kam ndje shumë, dhe më thonë, në boksin tam, në ashtët e mi, kam ndje shumë që ajo është i qëllun edhe i dëmtum. Gjermant nuk e njehen për puna që nuk dojshin Kjo mjahu. ishte hera parë kur Po hera e parë, kur bëditët nuk e me Nordam. njehen, po e kuptova që s'pëdojnë për me puna me nxej për mjahu për dyrun, dhe sa atër kalesha dyrun dhe më parë. Kjo ju dha forcë të vazhdo një vetutje. Unë vetëm isha me atë energjin teme që dojshë sa ma shpejt me mbyllë për arsye që dojshë me abesu veti, dojshë me bo të realizush me ondrën teme që ish ondra kryesura jetës teme. Edhe kur përfundoj, u shkon një sen që nuk munda me harru më kur, nështa kom e boksu edhe shumë ndeshje tjera, po shkon një adrenalin, u shkon një gzim, u shkon një moment që kom piskit që të isha dhe Zotin nëllë, të më ka një pej aqë gëzimi madhë që u konë, edhe isha diçka komplet i habitën, nuk ja besisha vetit që edhe e përfundova me një sukses, me një prezentim shumë të madhë, ku shumica ekspertë, sidomos Gjermane dhe normal që e kuptoj, Gjermania ka një për krahin matë madhë e kundërshtarit, Bozelli ishte parë si favorit. po ishte pas si favorit, normal që kishtë dhe në mbështetjen matë madhë, po jem konë shumë komgullës për këtë qëllim, për këtë titull, edhe gjithë shka ndodhi si për ta mon që rekomendru, edhe ditë të para, edhe sidomos dhe ditë të para, kam hi me shumë emocione edhe në gjatë treningu, gjatë takime, shka e në kuën për këndeshi, kam pas shpesh edhe lotë në sy para ushtrime, ose e disha që po afrohet që kjo ditë edhe njëherë, po afrohet edhe kjo shansë, është jep edhe njëherë, e disha që është, jam shumë mirë i përgaditun, kam pas shpesh lotë në sy për këtë ndeshe, për në gjatë kësaj përgaditje, edhe në rrugë kër isha në të vozit, mënimet kryesore vazhdimisht komponu vetëm gjatë për qëtë ndeshje, kom pas në mos ditën e fundit Është represioni, vazhdimisht është konë psikologjik. po është konë një diçka që komponu me psiqikin, po vazhdimisht e kom pa vetën të ma qu dorën në elë, të se të e të zu, nuk e kom lonë vetën, nuk e kom leju nasë një minut me mënu diçka tjetër.